Rënja e çmimit të prodhimeve bujqësore vendese po ndodh për shkak të tregtarëve spekulant, të cilët mashtrojnë fermerin dhe ofrojnë atyre vlera të ulta. Ministri Bujqësisë Edmond Panariti ka deklaruar se kjo skemë është zbuluar dhe shumë shpejt do t'i kërkoj ministrit të financave dhe drejtorit të tatimeve dalimin e këtyre abuzuesve. Ne do të ndërhyjmë fuqimisht për të ndaluar spekulantët, ata që prishin çmimet, ata që synojnë të deformojnë kontratat që pikat e grumbullimit dhe frigoriferët lidhin me fermerët, duke ofruar çmime abuzive dhe pastaj nuk i përmbahen këtyre. Unë do i kërkoj edhe ministrit të financave tatimeve që fuqimisht ndërhyjmë dhe të nxjerrim jashtë loje këta spekulatorë. Panariti sqaron se çmimet në treg nuk i vendos ministria e bujqësisë, por në mënyrë që të shmanget abuzime, do të krijohen ankande ditore, mini bursa